Kombëtarja e Kosovës në futboll ka zhvilluar të hënën stërvitjet në kampin nacional në Hajvali, një ditë para ballafaçimit me Walesin në kuadër të grupit 4, në kuadër të kualifikimeve për në kampionatin evropian Euro 2025. Trajnerja Anel Andersen tha se i pret një ndeshje shumë e ashpër me liderin e grupit. Ju duhet thjesht ta shikoni raditjen e ekipeve. Ne jemi ekipi më i fundit, i renditur në të gjithë ligën e ekipeve B. Prandaj jemi këtu për të mësuar dhe dëshirojmë të kemi fitore. Por duhet të jemi shumë modest dhe të kuptojmë që ky është një nivel krejtësisht tjetër për ne. Ne duam të fitojmë çdo lojë, mirë po kjo është e vështirë. Disa nga futbollistët e Kombëtarës thanë se do të hyjnë në fushë për të marrë rezultat pozitiv. Jena të mundu që ato gabime që kena bolojnë e kalume, me qenë ma kompakt, mi ikë presionit, jena të mundu tash mi përmisu. Bëse që ka me shku shumë a mirë loja, edina që është një loj shumë e fështirë, me liderin e grupit, po bëse që na kena me dhoma të mirën edhe besojmë që ka me shku mirë loja. Servitit po shkojnë mirë, jena të pregadit për këtë ndeshje të fështirë se kem, edim se është një ekip shumë i shpejt dhe janë, e kam forcim, po na si ekip jena të pregadit maksimalisht dhe atmosfera në grup është shumë mirë dhe mendojmë se do të ndalim me një rezultat pozitiv. Ndërkohë, Kosova i ka përmbyllur në mënyrë më të mirë të mundshme kualifikimet për kampionatin evropian U19. Pas Gjibraltarit dhe Luksemburgut, Dardanët të hënën e mposhtën Izraelin me rezultat 2-1 në ndeshjen e fundit kualifikuese, me rast se dalën triumfuese të grupit 3 në Ligën B. Rezultatet pozitive në ndeshjet e arritura në këtë fazë të kualifikimeve kanë bërë që Kosova të avansojë në Ligën A për ciklin e ardhshëm kualifikues.